Mërëma të ndërruar të leshikues, ju flas nga selia e presidencës Shqipërisë në këtë intervistë drejt për drejt me presidentin Zotin Bamir Topi. Zotin Topi, mërëma dhe falemderit që keni pranuar ftesën për fundi sot. Për e di që vini nga një agent shumë ngarkuar dhe po shkoni drejt një agent dhe po aqta ngarkuar nesër në vizitën Kosovë. Në të vërtet, intervista sot në të fokusohet të këto dy çështje kryesore, por edhe problemet tjera që shqetësojnë shoqërinë shqiptare dhe nga njerë përbëjnë dhe më shumë kuriozitet për mediat. Do doja ta filloja me vizitën tuaj të djeshme, po e them. Cili ishte perceptimi kancelerive ose vendimarrëse europiane për problemin e Kosovës? Kam gjetë një klim jashtëzakonisht favorshme, duke pasur takime jo vetëm në pozicion e presidentit, por duke pasur dhe eksperiencën e takimeve parlamentare, mund t'ju them që progresi është i dukshëm dhe ka një ripozicionim gati-gati të sinkronizuar të gjithë kancelerive perëndimore për çështën e Kosovës. Dhe mund t'ju them që klima ishte goxha realiste, qoftë në takimet me kryetarin... Realiste në shkuptim. Po realiste, do më thënë, të gjithë psikologikisht janë të përgatitur që Kosova po shkon drejt pavarësisë. A kishte një datë eksakte, ose a kishte një datë pravër se kur Kosova duhet shpallë pavarësinë? Askush nuk flet për një datë eksakte. Nëse i keni vënë re deklaratave dhe mënyrës apo procedurës si do të realizohet shpallja e pavarësisë, kjo do të bëhet nga institucionet e Kosovës dhe pastaj hap pas hapi do të njihet nga kancelleritë. Të pak në ky është fondi dhe ajo që kuptohet nga klima politike ndërkombëtare. Cili është hezitimi më i madh që perëndimi ka këtë drejtim? Cili është shqetësimi ose frika më e madhe që ka? Besoj që të gjithë janë të interesuar që pavarësia e Kosovës, së paku kjo kuptohet lehtë, të vijë në mënyrë shumë të qetë, në mënyrë të natyrshme. Edhe vetë qytetarët e Kosovës duhet ta përjetojnë në mënyrë të matur, sepse e rëndësishme është që kjo klimë të pengojë ato qarqe apo individ, të cilët kanë demonstruar në vitet e fundit që bëjnë çka është e mundur për të prishur imazhin dhe për të penguar procesin që përshkon në mënyrë të natyrshme drejt përfundimit. A do krijoj probleme shpallje pavarësisë Kosovës me njërën prej fuqive të mëdha botërore që është Rusia? Ministri i Jashtëm Lavrov është shprehur disa ditë më parë ose ndoshta dje, nuk po e precizoj dot eksakt, që Kosova përbën një vit kuqe, duke perifrazuar ose duke kujtuar deklaratën e famshme të presidentit Bush po për Kosovën që e quante vit kuqe në vitin 1992. Nëse do të bëni një analizë në retrospektiv të gjithë historisë të çështjes së pavarësisë së Kosovës, Rusia dhe Serbia kanë qenë në një aleancë të dukshme, shumë aparente pra, dhe kanë qenë të sintonizuara fort me një zot përbashkët. Kjo ka sjellë si pasojë dhe dështimin e bisedimeve dhe dështimin e bisedimeve shtesë 120 ditore, deklarimin pas një lloji ekivoku që në Këshillin e Sigurimit Rusia do të vendoste veton, pra unë nuk shikoj asë një loj modifikimi në pozicion e Rusisë, si e ka filluar, a shumë për e përfundon, nisur edhe nga background historik i kësaj lidhje, e cilë është një lidhje naturale, unë besoj që nuk do ketë asë një loj ndryshimi, ajo që vjen nga ana tjetër, vjen që çdo ditë më shumë, ata që futen në pozicionin për të njohur Kosovën, janë jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo vendet e bashkimit Europian, të cilat çdo ditë heqin skepticizmin edhe atyre pak vendeve, të cilat mund kenë probleme që ato i konsiderojnë të ngjashme, por argumentimi është që problemi i Kosovës është një problem shumë specifik dhe nuk do të influencojë në mënyrë absolute tek historitë e tyre. Presidentët e tjerë. Por, zotit Topi, dojë të pyse, cila është ndima konkrete që Shqipëria mund t'i japë Kosovës këtë moment? Ndima me mirë është ruajtja e një stabiliteti rajonal, nxitja të gjitha institucioneve, inkurajimi për të gjitha hapat që kanë bërë institucionet e Kosovës,
kam rastin të them që dhe ta deklaroj publikisht, kjo ka dhe sensin e mirë, por dhe sensin negativ, përse i përket krahasimit të zgjedhjeve në Shqipëri dhe në Kosovë. Kosova ka zhvilluar zgjedhje në standardet europiane dhe do thoja... Por dhe ka pasur ndërkombëtar, zotit. Po, sigurisht, sigurisht, sepse është shumë e rëndësishme të kesh supportin e ndërkombëtarve, por edhe ne kemi pasur ndihmë të ndërkombëtarve për çështjet e zgjedhjeve. Uroj që ne të vimë në ato standarde dhe kjo jep një shans shumë të madh Kosovës që të vlerësohen sikur se janë vlerësuar me nota pozitive, qoftë për periudhën para elektorale, qoftë për momentin e zgjedhjeve, për konstituimin e institucioneve dhe çka është më e rëndësishme për administrimin e pushtetit në këto ditë. Kemi një president të rikonfirmuar, kemi një qeveri me bazë të gjerë, duke marrë në konsideratë edhe ato premtime, edhe ato standarde në respekt minoriteteve, dhe kemi një administrim shumë të butë për të krijuar një klim shumë të përshtatshme për gjithë. Për të krijuar atë klim edhe për të larguar psikozat që kërkojnë të ngjallin qarqet ultranacionalistë. Zoti president, ju thatë që ndihma më e madhe që mund t'i japë Shqipëria Kosovës këtë moment është stabiliteti në rajon. Absolutisht. Disa ditë më parë ju qetë mjaft i ashpër me njërin prej fqinjve tanë në Maqedoni në raport me vizat dhe ose me rivendosjen e vizave. A e tensionon kjo problemin ose a shkon te kjo në disfavor të Kosovës? Intonacionet e shprehura për një çështje besoj nuk prekin asgjë në substancë që ne kemi marrëdhënie të mira me institucionet maqedonse. Unë kam pasur edhe një vizit punën në Maqedoni, kemi trajtuar çështje të aktualitetit. Në atë kohë kur kam qenë, ishin probleme të simboleve dhe për një vendim gjykatës kushtetuese që hipte të hiqte të drejtën. Hiqte drejta e përdorimit të flamurit. Flamurit, çka presupozonte një hap mbrapa dhe në kundërshtim me marrëveshjet. Dhe jemi shprehur publikisht edhe në konferencë për shtyp me president Cervenkovski që parlamenti mund ta rimerrte në shqyrtim dhe shpresonim, edhe shpresojmë akoma që kjo gjë do stabilizohet. Pa pritur erdhi çështja e regjimit të vizave, unë mendoj që ka progres këto ditë dhe besoj që është një çështje që do të zgjidhet jo vetëm me vullnetin e dy qeverive, por edhe me një lloj suporti të strukturave të bashkimit evropian. Ky është një gabim, zoti president, apo është një provokim i Maqedonisë që vjen në kontekstin e statusit final të Kosovës dhe integrimit mundëror dhe ftesës së mundshme për njeriu mund të bëj shumë supozime. Ju keni një luks të madh si gazetar, si analist. Unë nuk e kam këtë luks. Unë gjithmonë duhet t'i largojmë klimës së paragjykimeve dhe shpresoj që ka qenë një lapsus që duhet riparuar. Zoti president, kryeministri serb Koštunica është shprehur në fillim të muajit nëntor dhe më pas e ka rikonfirmuar që në rast të shpalljes një anshme të pavarësisë Kosovës, siç do të ndodhi, do të ketë një embargo të plot ekonomike serbe ndaj Kosovës. Nisur nga fakti që rreth 60% e produkteve, sidomos atyre të konsumit përditshëm, vijojnë të shkojnë në Kosovë nga Serbia, Kosova mund të gjendet në një moment të vështirë. A ka ndonjë plan konkret Shqipëria për ndihmuar Kosovën në një rast tillë? Apo do rrim të shohim nga kufiri? Mendoj që kjo situatë nuk është vetëm në vëmendjen e Shqipërisë, çështja e Kosovës sot është ndërkombëtarizuar dhe mund t'i them që nuk do ketë absolutisht asë një loj pasojë. Bill dhe thoi dhe ishte skenari më i keq, dhe ishte një skenar komik, që mund të meresh nga ana i qarqeve sërbe, për të kryuar vështirësi të qasit. Me këtë ndim që ka Kosova, ju siguroj që situatën Kosovë me shpallën e pavarësis, do të jetë në kushte që të gjithë dhe të shofin që Kosova shumë shpejt do të prosperoj drejt standardit e bashkimit evropian. Zoti president, kam dëgjuar disa herë që jeni shprehur publikisht që Shqipëria do të jetë ndër vendet e para që do të njohë Kosovën, ndoshta pas Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Ndërkohë, ka një vendim të parlamentit ose një akt të parlamentit vitit 1991 që e ka njohur pavarësinë e Kosovës, Republikën e Kosovës fillimisht dhe pas pavarësinë e saj. Është një kontest tjetër historik dhe gjeopolitik. Sot Kosova është halka e fundit e shpërbërjes së një shteti të ndërtuar artificialist. Artificialist sikur si ishte Republika Federative e Jugoslavisë. Në atë kohë ne patëm realizuar një mbështetje të natyrshme që të vitë nga ne. Tani është çështja e njohjes nga pikpamje formale, por me ndryshim, në koordinim të thellë me strukturat e Bashkimit Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra do ketë një njohje
të karakterit formal zyrtar që bëhet në një kontekst tjetër historik. Zotë Prezident, cili dhe jetë problemi me i madhë me cilin të përbalet Kosova pas shpalljes pavarësis? Unë besoj vëmëndja në momentin e shpalljes pavarësis do të përqëndrohet në skemat e zhvillimit ekonomik, në forcim në institucionet demokratike dhe çka është më rëndësishmja në respektimin dhe demonstrimin e respektimit të drejta ndaj minoriteteve, pikërisht në atë pikë që konsiderot e dobet, nga pikpamje dhe nga jo psikos që është kryuar nga pala sërbe. Unë jam i bindur që fakti që në qeveri ka një koalicion të gjërë dhe me pjesëmarë në forcave sërbe, fakti që vetëm nga sondazhet dhe një përqindje vogël e sërbeve mendojnë që ta lenë Kosovën në rrasë shpallis pavrësis, presupozon që atje hapë masabi, janë kryuar garancit të tila, edhe me pranin e ndërkomtarve, që qeveria Kosovës do të administrë shumë i pushtet nësaj. Shpallje pavërësisë Kosovës, a është hapi parë drejt një bashkimit Shqipërisë me Kosovën? Në mënyrën më absolute, jo. Sepse ne jemi shprehur dhe kemi qenë në mjaft elokuent dhe ka qenë në pozicion institucional, institucionet shqiptare. Shqipëria do të njohë pavërësinë e Kosovës, do të respektoj kufit e saj integral, do të ketë mardhënje, mund t'ju them mardhënjet më të mira, që mund të ekzistojnë midis së dy vendeve që janë fqi, dhe ju siguroj që këto mardhënje do t'jenë në funksion të integrimit të Shqipërisë, të Kosovës dhe gjithë vende rajonit. Ju e patë sot që është vendosur në skedulat e Bashkimit Evropian dhe opsioni i futjes së Serbisë në rrugën e integrimit të Bashkimit Evropian. Shka do thotë që e ardhmja e këtyre vendeve është në strukturat euroatlantike dhe sigurisht duke u larguar sa më shpejt skenareve të luftës. Ju dërmeni nesër vizitën e parë zyrtare në Prishtinë. Cili është thelbi vizitës tuaj? Në fakt unë shkoj me një ftesë që vjen nga krye administratori i Kosovës, zoti Ryker, edhe nga presidenti Sejdiu. Është një vizitë treditore. Është e tepër të reflektu emocionet dhe gëzimin për këtë vizitë. Vizitë cila vjen në një moment historik. Kur keni vizituar për të parë Kosovën? Disa ditë mbas qirimit të Kosovës dhe është bërë një udhtim do thohen rrethana disi aventureske. Përse? Duke mos njohur terrenin, jemi futur nga Tetova në Brazovic, nga Malësia e Sharrit, për hisë vërtetës një zonë e mrekullueshme, ishte park natyror, mjaft i veçantë për nga bukuria, dhe kemi rënë në një situatë shumë vështirë me enklavat sërbe. Sërbe që ndodhen. Fatmirësisht shkoj mirë, sepse rreziku ishte evident. Me qënë se ju shkëputa pak nga aktualitetit, cilë ishe impresioni parë që patët në Kosovë në asaj kohë? Është një impresion i cili nuk mund shprehet. Ka qenë i akumuluar, jo thjeshtë nga jo që ne kemi ndjerë për Kosovën, por gati-gati një akumulim genetik që vjen nga rëfimet në familje, nga baba që ka vizituar Kosovën, nga imvla që në vitet 70 patë rasin të vizitoj Kosovën, dhe fatmirësisht erdhë një ditë kur Kosova që duke i shumë e largër për ne, dhe në sjeltës, erdhë një ditë që ne mund të shkonim me vullnet të plot dhe në lirit plot për të vizituar. Dhe ju keni shansi nesër të vizitoni dhe në detyrën e Presidentit të Republikës Shqipërisë, për i kthehen pyetjes, cili është thelbi i vizitës? Thelbi i vizitës është një përgjigje ndaj ftesës dhe ripërsërisë pa e tepruar në një moment historik për Kosovën në pragun e shpalljes pavarësisë. Do të kem takime me të gjithë përfaqësuesit e institucioneve, me kryeadministratorin, me presidentin Sejdiu, me kryeministin Thaçi, me kryetarin e parlamentit. Do të kem një referat në universitet, do të kem fjalën në parlament, do të vizitoj Pejën, Prizrenin, do të shoh edhe institucionet të kultit. Pra, do më thonë, është një vizit që konsiderot... A do vizitoni institucionet kultit serbe? Aty mendohet që në Prizren, në një rrugë, janë tre institucione, kulti,
që profesojnë të tri fetë, fenë islame, ortodokse dhe katolike, që a presupozon që ai standard që është arritur prej kosh në Shqipëri, harmonia fetare, duhet pa tjetër të vjedhë në Kosovë dhe ti kontribuoj të çështjes së madhe që kanë të gjithë qytetarët të Kosovës. Kush do të shoqërojë në delegacion? Është një delegacion i kompozuar në mënyrë shumë të kujdesshme. Çfarë do të thënë në mënyrë shumë të kujdesshme? Do të thonë që të realizoj të gjithë konfiguracionin e botës politike, institucionale, botës e artit të biznesit. Do të kemë zëvendës kryeministrin, zotë Noketa, disa ministrat të kabinetit Berisha, do të kemë kryetarët e grupe parlamentare të partisë demokratike, të partisë socialiste, të partisë socialiste për integrim, zotin Ceka, do të kemë kryetarë bashkish që i përkasin dhe opozitës dhe pozitës soqme, sigurisht do ketë biznesmen dhe nga bota akademike, do jenë rektorët e sapo zgjedhur të universiteteve, pra, realisht, do ketë nga të përndjekurit politik, do të ketë edhe disa kategoritë të tjera që ky delegacion, realisht, të përfaqësoj me dinjitet dhe të shprej atë mbështetje të gjerë që realisht ekziston në Shqipëri. Pse një delegacion kaq i madh, dhe topi? Mund të ishte edhe më i madh, ju siguroj që është më i madh. Unë mora në konsiderat vetëm ato që janë në avion, sepse shumë të tjerë kanë ikur në rrugë tokësore. Është dëshira, unë nuk kam parë ndonjë dëshirë më të shprehur se sa në rastin e vizitës në Kosovë, që deputet, politikanë në përgjithësi, njerëz të fushave të ndryshme kanë kërkuar që të jenë pjesë e delegacionit, jo se nuk e kanë parë Kosovën, po për faktin që vizita bëhet në një moment shumë historik, njerëzit dëshirojnë që të jenë pjesë e kësaj historie. Edhe kanë një lloj ndjenje që bëron nga brëndësia e qendrës së tyre. Zotë Topi, a do ketë mundësi reale Kosova që të respektojë drejtat e minoritetit serb atje? Absolutisht. Pas asaj që ka ndodhur në vitin 1999, por edhe më parë. Unë kam pasë rastin të bisedoj në rrethana të ndryshme me njerëz që kanë marrë pjesë në luftë, me njerëz që kanë mjaftë të rënë, kanë dëshmorë të luftës, dhe ajo që të krijon vërtet respekt për këta njerëz është që në respekt të historisë të tyre duan të ndërtojnë një Kosovë të re, një shtetë të ri, shteti më i ri i Europës, me të gjitha standardet që ka presupozon largu rrejtjes kaluarës dhe ndërtimi i urave të bashkëpunimit me minoritetet, për të ndërtuar një shtet multietnik i cili do të operoj me të gjitha standardet më të mira europiane. Së të opinë, nëse unë i pyse që mesaj do t'jepni jashtë kamerëve drejtuesve kosovare, mund më thoni? Unë me gjithë respektin që kam për ju dhe për gjithë teleshikusit, më lejoni dhe më jepni kënaqësinë që këtë mesazh ta jap nesër në Kosovë. Cili është politikani me cilin keni miqësi personale në Kosovë, më shumë se me tjerëzit apo ti? Unë përgjithsisht kam shumë miq dhe as pak i lidhur me momentet kur jam në presidencë, nga i gjithë spektri politik. Do ta konsideroj të tepërt të përmendja emra sepse janë shumë. Zoti President, ndoshta pyetja me cilën do përballeni më së shpeshti në Kosovë do të jetë pyetja për rrugën Durrës Kukës Morin. Doja të di edhe një herë, por si se keni shprehur në rast opinionin tuaj për ndërtimin e kësaj rruge. Kjo është padyshim, edhe pse është ezauruar si pyetje dhe përgjigje, mund të them që është rruga historike dhe keqardhja më e madhe është që kjo rrugë nuk është ndërtuar vite më parë. Kjo rrugë duhet të ndërtohet me çdo kusht. Kjo rrugë edhe me një kosto prej afër 1 miliard eurosh zoti. Kjo rrugë justifikon çdo lloj kosto reale mbi rrugën dhe natyrisht duke mos bërë asnjë lloj justifikimi për abuzimet që bën tek rruga. E kam fjalën që kjo rrugë, çto më thën, mund të ma rishpjegoni edhe një herë? Pra, kur themi kosto e rrugës, kosto reale që ka rruga. Një rrugë që konsiderohet korridori vital i lidhjes së Shqipërisë me Kosovën, aty ku do lëvizin njerëz, do lëvizin mallëra,
do të ketë patjetër një klim të shkëmbimeve të biznesit dhe konsiderohet jo vetëm si rrugë biznesi dhe rrugë nevojë jetësore, por do jetë edhe rrugë turizmit. Unë di fare mirë nga miqtë e mi që janë në territoret ku kalon rruga, që kanë qenë në territoret të humbura, që sot po projektojnë bizneset. Dhe kjo është një gjë e madhe se ne realizojmë dhe lidhje me Kosovën, por japim mundësi edhe biznesit vendas të. A e ka luksin Shqipëria të investojë 1 miliard dollar euro vetëm në një rrugë zë topi? Unë nuk mund të them që Shqipëria është një vend potencialisht i fuqishëm ekonomikisht, por për rëndësinë që ka kjo rrugë, unë mund të them që shumë shpejt të gjitha përfitimet që do vinë nga kjo rrugë do të ndjehen tek çdo qytetar. Dhe po i kthehem një problemi tjetër shumë të prekshëm me të cilin jeni përballur gjatë vizitës së fundit dhe besoj do të jetë pjesë kryesore agjendës tuaj në të ardhmen. A ka shanse Shqipëria, shanse reale flas, që të marrë ftesën për ndërsim NATO në samitin e Bukureshtit? Unë mund të them me probabilitetin më të lartë që shanset janë reale. Unë t'ju them që gjatë sa kohë. E themi gjithmonë këtë, por pastaj momentin. Jo, sinqerisht nuk mund të bësh deklarata që për një gjë që varet nga të tjerët. Kur flasim gjithmonë jo për një gjë që e kam unë në dorë, apo kanë institucionet shqiptare. Bëhet fjalë për një perceptim që kanë vendet e NATO-s. Gjatë kësaj periudhe unë mund t'ju them që kam pasur pa e tepruar të them 10 takime me përfaqësues të NATO-s. Përse varet nga ata dhe jo nga ne, zotë topi? Pjesa më e madhe e tyre jo, thonë vendimarrje, nga pikpamja e vendimarrjes. Ndërsa në mjaft elemente të tjerë varet nga ne, pikërisht për të plotësuar ato detyrime që kemi. Sepse futja në NATO nuk do jetë një fenomen pasiv, por do jetë një fenomen shumë aktiv, duhet ta meritojmë që të futemi. Dhe kondicionet apo kushtet që janë vendosur besoj që po plotësohen hap mbas hapi. Janë kushtet standardeve apo kushtet politike? Në radhë parë janë kushtet politike. Askush nuk mund të mendoj që Shqipëria brenda 3 muajve do të arrijë standardet teknologjike të një vendi të NATO-s. Askush nuk mund të ushtrojë një presion që brenda 3 muajve do mbarojnë reformat në drejtësi, sepse reforma në drejtësi është një reformë integrale që kërkon shumë kohë. Por e rëndësishme është që vullneti politik i shprehur, ai lloj bashkëpunimi edhe ai programi që ka pozita dhe opozita, të japin mundësi që të fillojnë punën, të demonstrojnë që ka progres, dhe ju siguroj që gjenerositeti, do thoja, edhe për shkak të situatës gjeopolitike, situatës që lidhet me sigurinë e rajonit, dhe të atij partneriteti që Shqipëria ka treguar në bashkëpunim me NATO-n, është i tillë që të jep shanse dhe krijon respekt që Shqipëria të jetë një nga vendet që do futet në NATO. Cili do jetë kushti politik më thelbësor që do të vlerësoj komunitetin ndërkombëtar? Reforma në drejtësi padyshim dhe së dyti. Jo bashkëpunim, po. Dhe së dyti reforma elektorale që në thelbin apo në bazamentin e tyre kanë në bashkëpunim politik pozit-opozit. Në që nivel është ky bashkëpunim sipas jush? Unë jam i prirur të besoj që më së fundi ky bashkëpunim jo vetëm ka filluar, por do të vazhdojë, do të japi produktin e vet. Dhe edhe në këtë sens mund t'ju them që mund të kishim qenë më rezultativ në rast se mbas takimit me kryetaret e partive parlamentare në shtatorin e vitit që kaloi, nuk do të kishim humbur kohë 4 muaj për të ardhur në një situatë të re kur pse ndodhi kjo humbi kohë? Është jashtë institucionit të presidentit, sepse gjithçka u projektua në parlament. Kryetarët e partive politike parlamentare u shprehën një zëri që do të fillojnë reformën, u përcaktua dhe kryetari i komisionit posaçëm. Arsyet realisht mund të kërkohen apo të demonstrohen nga aktorët e tjerë që janë sidoqoftë janë aktor politik që sot janë në parlament. Zotë Presidente, do varet integrimi Shqipëris në ato dhe nga pozicioni Macedonisë? Pra një konflikti i tez gjatur, ose ndoshta më shumë se sa duhet mediatik midis Macedonisë dhe Greqisë, sa mund të lërë jashtë NATO-s Shqipërinë? Edhe në këtë sens ka pasur një modifikim të tezave, në të qëndrimeve. Fillimisht, karta Adriatikut presupozonte që Kroacia, Shqipëria dhe Macedonia ishin vende
të një bloku që do të integroheshin në NATO, duke respektuar të gjitha të kërkesa dhe standardet e parashtruar. Por mund t'ju them që kohët e fundit, në marrëdhëniet midis Maqedonisë dhe Greqisë, ka dalë çështja e emrit. Çështja e hershme e emrit. Çështja e hershme që kohë pas kohë riakutizohet për t'i dhënë mundësi një shteti i cili ka të drejtën e vetos për ta përdorur politikisht. Unë në çdo lloj rrethane mendoj që do ishte më mirë që këto vende të futeshin në blok, por gjithsesi në fund fare ne do të mendonim për fatet e vendit ton në sens relativ dhe unë besoj që Shqipëria është shumë afër, ndoshta edhe mbi bazën e një skeme tjetër. Uroj që të jenë 3, po mund të jetë edhe 2+1. Mund të ndodhi që veç Kroacisë pranojmë edhe ne pa u pranuar Maqedonia? Është një opsion që është shumë probabël. Kjo do të thotë që para Maqedonisë besoj do të ketë një lloj reflektimi që për të përmbushur ato standarde, unë jam i besimit që këto vende do të futen në blok. Atëre, po ju shkëpus pak sekonda për spotet publicitare dhe rikthehemi sërish transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me Presidentin e Republikës Zotin Bamir Topi, një intervistë fokusuar në problemet më të mpreta që Shqipëria përball aktualisht, ai që lidhet me statusin final të Kosovës, si dhe me integrimin NATO. Rikthehemi pas pak momentesh. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me Presidentin e Republikës Zotin Bamir Topi, një intervistë fokusuar në pjesën e parë të saj, në dy problemet më të rëndësishme që Shqipëria pritet të përballë, ai që lidhet me integrimin në NATO si dhe statusi final i Kosovës. Ndryshe, në vërtetë statusi final i Kosovës i parë dhe më pas integrimi në NATO për arsye se Kosova pritet që brenda një maksimalisht një muaji e pak ditë të ketë një vendim. Zoti President, do futesh edhe disa probleme të brendshme, ato që i quhet atë ndoshta edhe pak më kurioze për median. Po i bëj një pyetje që mund duket pak e çuditshme, por që është dhe thelbi i një presidence. Cila është filozofia që ju, ose modeli që ju do ndiqni si president i Republikës? Cilat janë kolonat mbi të cilat ju do mbështesni presidencën tuaj? Unë besoj që ajo që është më rëndësishmja është që presidenti të jetë në konturet e kushtetutës për të respektuar në mënyrën formale, do thoja, që ka presupozon respektin mbi bazën e kushtetutës dhe ligjeve të shkruara, dhe për tek saj roli që ka presidenti për të ekuilibruar jetën politike në aktivitetet politike që kanë partit, që për hirë të zvërtetës në retrospektiv, kanë demonstruar herë mbas here një debat të ashpër politik. Kam qenë edhe unë pjesë e kësaj eksperiencë në të kaluarën, besoj që e njoh mirë terrenin shqiptar të politikës, çka presupozon që... Qëto në terreni shqiptar i politikës? Terreni shqiptar i politikës është disi specifik. Ju e keni vënë re që ndonjëherë gjërat sekundare, jo shumë të rëndësishme, bëhen primare. Keni vënë re gjithashtu që gjërat shumë parimore, shumë principiale, bëhen o sekundare apo terciare, po harrohen. Do thotë që ndryshimi i mentalitetit politik në Shqipëri është në radhë parë tek filozofia e ndryshimit të kësaj klime. Të gjithë personazhet e politikës duhet kuptojnë që, sigurisht po e kuptojnë ç'është vërteta, që janë disa gjëra që të imponojnë detyrimisht të bashkëpunimin. Fatmirësisht në prag të këtyre evenimenteve historike, klasa politike shqiptare është në unison. Kohë mbas kohë, në mënyrë shumë natyrale, klasa politike e ka demonstruar. Në parlament ne kemi parë që gjëra që kanë qenë të absorbuara imediatisht si gjëra shumë të rëndësishme, ka detyruar parlamentin shqiptar që të jetë në unison në votime. Dhe unë besoj që të gjithë duhet i drejtohen prioriteteve dhe të kuptojnë që rotacioni i pushtetit politik është rregulli bazë i demokracisë. Dhe besoj që edhe ajo që ka ndodhur në botën demokratike perëndimore do të jetë pjesë e jetës politike shqiptare.
Njerëzit marrin mandatet për një periudhë të caktuar, sipas kushtetutës, duhet i ushtrojnë ato mandate me përgjegjësi dhe përgjegjësisht duhet të vinë pikërisht në limitet kushtetuese kur të ndodhi rotacioni. Unë besoj që klasa politike shqiptare ka treguar që po maturohet. Por zoti Topi, ky bashkëpunim punuar që e quajtët ju midis mazhorancës dhe opozitës shpeshherë në parlament ose në disa raste në parlament nuk ka ndodhur në rastin e zgjedhjes tuaj për shembull. Është natyrshme që sikurse ndodh në botë, ju keni në këto momente që ne po flasim është çështja e kryeministit italian Romano Prodit, i cili realisht ndodhet në një situatë kur nuk i ka votat kur votat që kishte kur zgjodh kryeministër. Pra, jeta politike është dinamike. Kjo është arsyeja që kërkon 84 vota në rastin e zgjedhjes së presidentit, ndërkohë që mazhoranca politike mbas zgjedhjeve politike ishte e tillë që nuk garantonte 84 vota. Pra, mos pritni një mbështetje absolute, e tillë është politika, ka interesa, ka konjunktura politike të çastit, ka tendenca për të reformatuar qeverinë, politikën në përgjithësi. Pra, e keni parë vetë që aktorët politik, kohë pas kohë, janë treguar në funksion të interesave të tyre, dhe është normal. Zoti President, do t'ju bëj një pyetje drejt për drejt që disa herë ka qenë si akuzë përgjithshme, por nuk ka marrë përgjigje konkrete. A keni influencuar ju, mbështetës tuaj apo kryeministri, lideri i Partisë Demokratike zoti Berisha në blerjen e deputetësh në votimin tuaj? Blerje përmes trafiqeve të ndryshme, por jo vetëm blerje me direkte. Së pari figura e një politikani, i cili gjatë gjithë kohës tij ka demonstruar që nuk ditë merret me këto pazare. Së dyti, unë mund t'ju them që vërtet u bën 85 persona që votuan, por aksioni politik i zotit Nallo në ato momente ishte i tillë që mund të bësh edhe 90. Shka të thotë që ka qenë në ato momente për t'u rikthyer 6 muaj përpara, në Mosgabë jemi eksaktësisht sot është data 24. Jemi eksaktësisht 6 muaj nga momenti i betimit. I betimit. Mund t'ju them që kanë qenë vetëm aksione politike dhe ju e shikoni që edhe brenda formacioneve të caktuar pa përmendur emra partish, vazhdojnë që të jenë këto ndarje. Dhe sigurisht akuzat politike, pastaj gjithsesi artikulon në funksion të interesit. Cili ishte motivi që e shtyu zoti Nano i konkurrent tuaj ti bashkonte votat me mazhorancën për zgjedhjen tuaj zoti Topi? Po, kur ta keni zoti Nano në studio mund ta pyetni. Dhe besoj që kanë qenë vetë motivimet karakterit politik. Cilat janë raportet tuaja me ta aktualisht? Janë raporte normale. Normale, qytetare do thojë. Kemi komunikime të natyrës së punës. Sigurisht zoti Nano nuk ka qenë miku im ndonjëherë. Por kemi respektuar njëri tjetrin në të gjitha kontaktet zyrtare, shoqërore dhe mbi të gjitha në bazament qytetar. Zoti President, cilat janë marrëdhëniet ju keni aktualisht me kryeministrin Berisha? Janë marrëdhënie konstante. Çdo të marrëdhënie konstante. Marrëdhënie konstante ashtu si ku kanë qenë më parë. Kemi respektuar thellësisht personalitetin e njëri tjetrit. Kjo nuk do thotë që midis nesh në vazhdimësi nuk ka pasur debate parimore. Është një debat i cili ka qenë në vazhdimësi dhe unë rikthej në vëmendje qysh nga fillimet e themelimit të Partisë Demokratike, por debatet cilat janë pranuar si tilla nga dy palët. Cili është debati parimor i radhës mes jush? Debati parimor i radhës nuk konsiderohet shumë parimor, sepse tani jemi futur në probleme që jemi të detyruar edhe duke respektuar parimet, por në radhë parë duke respektuar marrëdhëniet institucionale dhe ligjin. Tash është ligji, ndryshe nga marrëdhëniet brenda një subjekti politik, ligji që të imponon që të jesh brenda asakronize. Dhe të dy palët mundohen ta respektojnë. A bionit keni raporte miqësore mes jush? Po, natyrisht. Natyrisht janë raporte normale, miqësore. Sigurisht, unë ja kam thënë edhe herë tjetër, miqtë e mi, real, unë si kam pasur përgjithsisht nga politika,
kam rojtur raporte me kolegët politik në nivel caktuar, në dozet caktuara, dhe kjo presupozon që korreksia marrëdhënieve përcaktohet nga parametrat tjerë. Zoti Topi, doja t'ju bëja një pyetje që vjen nga kjo. Në raportet institucionale, ju si president dhe zoti Berisha si kryeministri i vendit, cila është vërejtja kryesore që ju keni për të? Pra jo për zotin Berisha, por për kryeministrin e Shqipërisë. Tani jemi në një emision që në fakt u projektua në funksion të një evenimenti tjetër dhe dëshiroj që duke qenë vazhdimisht korrekt në përgjigjet e pyetjeve, sido që të jetë pyetja, unë do preferoj që të mos ta vazhdonim më këtë lloj komunikimi për marrëdhëniet me kryeministin. Ju thash me pak fjalë që janë marrëdhënie shumë korrekte, të cilat, ose më mirë, në cilat prevalojnë marrëdhëniet institucionale. Jo vetëm me kryeministin, po me qeverinë. Cilat janë vërejtjet ju duhet i bërë një qeverisë, ose qeverisjes vendit? Unë jam në një pozicion që duhet të flasë, ose më mirë të mos flasë fare, për vërejtjet këti karakteri, se si po punon qeveria, sepse është përgjësi e majorancës, e kryeministrit, që të bëjë analizën për ministrat. Ju për shembull, por unë nuk mund të qëndroj indiferent për probleme që atakojnë shoqërinë. Për shembull, kriza energjetike është një element që unë kam thënë vetë tjetër që në një mënyrë ose një tjetër prek çdo që lidh shoqërinë shqiptare. Dhe menaxhimi i krizës energjetike duhet të ishte bërë sipas mendimit tim më mirë, duhet të ishin parashikuar gjërat më me realizëm dhe të mos vendosim në kushte kur kriza energjetike, jo vetëm problemet ekonomike, por edhe çështjet të sensibilitetit edhe të psikologjisë qytetare i bën që të jenë nervoz. Ky është një nga elementët sa për ta ilustruar. Ju keni përmendur po ashtu një problem shumë të mpretë edhe që lidhet me pronën dhe reformën e saj. Unë mund të kem elementë të ndryshëm për ta ilustruar. Besoj që çështja e pronave pa kaluar në përsëritje është një çështje që edhe mbas apeleve që janë bërë vazhdimisht, edhe në këto momente që po flasim, është një problem që nuk po ndiqet dhe nuk po zbatohet në mënyrë të shkencore dhe metodike. Ka shumë konfuzion në çështjen e pronave, me apo pa qëllim, zoti president. Përndër në shumë raste me qëllim. Ka dhe shumë raste tjere që janë pa qëllim, por ajo që e bën presidentin e Republikës që të jetë kurajoz dhe të thotë këte, do të thotë që nuk vjen në thjeshtë si një mendim personal, por vjen mbi bazën e mjaft informacioneve që vijnë nga qytetarë të ndryshëm. Dhe për fat të keq, ka një lidhje të shkurtër midis këtij problemi dhe asaj smundje që ka kapur sistemi i drejtësisë. Pra, kur diskuton për çështën e pronave, problemi nuk është thjesht administrativ, por problemi futet edhe në analet e drejtësisë që lën shumë për dëshiruar. Mund të jap një argument shumë kuptim plot. Fakti që gjykata e Strasburgut, e cila po merret me çështën e pronave, jep vendime ndryshe nga që jep në mjaft raste drejtësia shqiptare, tregon që drejtësia shqiptare është e infektuar edhe në këtë sens, tek çështja e pronave është e infektuar shumë. Nëse ju pyes, dhe jo thjesht vetëm si president, a ka zgjidhje ky problem, ç'përgjigje do më jepet? Nëse do ta menaxhonte një grup njerëzish të ndershëm dhe profesionist, do të kishte një zgjidhje parciale, sepse shumë gjëra koha ka bërë punë vetë, ligji ka bërë punë vetë, por s'paku në këtë zgjidhje parciale do të kishim mundësinë që të shikonim që më së fundi po zbatohet ligji dhe pronarët mund të marrin diçka nga pronë e tyre. Por rikuperim në kufi të real, si që kanë pasur, ju siguroj që... Kështu i se i pa mund. Zoti president, gjalli mjaft komente në shtyp, rreth dy javë më parë, një drek ju shtruat në Durrës për një grup deputetësh të majorancës. Përse ishte kjo drek? Ashtu, si kurse ka emrin, ishte drek.
për të ulur me miq dhe për të konsumuar asortimentet e drekës. Si shpjegohet që presidenti i Republikës, një figurë mbi palët, fton vetëm deputetët mazhorancës? Ju siguroj që kam pasur dreka apo darka jo demonstrative dhe me përfaqësues shumë të rëndësishëm të opozitës. Por ka qenë një lloj prirje për ta deformuar dhe për ta mediatizuar si mbas interesave të tjera dhe i kam dhënë kësaj dreke një natyrë të caktuar politike. Mund t'ju them për të hequr merakun e atyre që kanë bërë shumë hipoteza për këtë drekë. Ishte periudha mbas vitit të ri, ku është natyrshme që njeriu kërkon që të festojë me miq. Nisi si një drekë e vogël dhe mbas marrjes së këtij informacioni, pse mos të vijë edhe unë dhe kishë një dëshirë dhe unë ndoshta do t'i kërkoja ndjesë edhe atyre të tjerëve që e kanë komentuar ndryshe mos pramin e tyre në atë drekë. Pra do thotë që njerëzit vinë me kënaqësi për të kaluar një moment relaksi dhe komunikimi shoqëror dhe nuk ka natyrën time, nuk i kam bërë gjërat në mënyrë anësore, kur kam pasur për të demonstruar diçka, kam pasur kurajën dhe i kam elaboruar dhe i kam demonstruar tezat e mia publikisht dhe nuk besoj që dhe nuk ka aq më shumë sot, nuk ka asnjë lloj interesi që unë të demonstroj në mënyrë meskine, sipas komenteve që janë bërë, një drekë që mund të marrë një konotacion të një imagjinacioni politik. Ka pasur komente që kjo drekë tenton të bënte vizibël një grup ose një grup mundshëm brenda Partisë Demokratike. Absolutisht. Si shpjegohet atëherë që në këtë drekë miq, që thonë ju mungonte për shembull zonja Topalli, kryetari i grupit parlamentar të PD-s zoti Patozi, unë nuk mund të komentoj agendën e gjithsesilit, po unë ju thash që ajo mori formatin e një tavoline të madhe, ndërkohë që nisi në një rreth më të ngushtë. Por unë jam i prirur të besoj që gjërat e rastishme mbeten shumë natyrale dhe nuk kanë asnjë lloj backgroundi me intencione të caktuara politike. A kishte një lidhje me kësaj drekë dhe një takimi pak kohë më parë ose pak kohë përpara drekës si patët me kryeministrin Berisha? Jo, absolutisht. Me kryeministrin Berisha unë takon për arsye pune. Dhe kjo ka të bëjë me rastësinë e atij takimi që nuk ka fare lidhje me drekën absolutisht. Zoti Topi, ka shumë komente të shtypit fokusuar, sidomos në 3-4 javët e fundit, në grupimet ose luftën e brendshme brenda Partisë Demokratike. Unë e njoh shumë mirë situatën në Partinë Demokratike. Nuk dyshoj për këtë. Por jam i motivuar të mos bëj asnjë lloj komenti sot, që jam president. A ka një tentativë tuaj për të krijuar një grupim brenda partisë? Asnjëherë s'kam pasur grupe. Si s'keni pasur grupe? Asnjëherë unë nuk kam punuar me formate grupazhe. Kam qenë njëri lirë, kam qenë njëri që nuk e kam pasur asnjëherë nevojën politikës, dhe politikën e kam pasur për mision. Nuk kam kërkuar që të përpunoj teza në takime klanësh. Vje keq për termin se mos marrin në konotacion për klanën tuaj. Por kam qenë vazhdimisht dhe do të jem vazhdimisht i hapur. Nuk është faji im, përkundrazi, e konsideroj si një element shumë natyrshëm që kam shumë miq. Zoti Topi, a do të tentonit ju ose e shihni si pjesë të ambicisë tuaj politike që mbas marrimit të një ose dy mandatesh prezidenciale, sepse aq lejon ligji maksimalisht, të tentoni të ktheheni në kreun e Partisë Demokratike? Këtë pyetje mund të më bënit nëse kishim mbetur 6 muaj nga mandati. Sot jemi 6 muaj nga fillimi i mandatit. Gjithsesi kjo ambicie më motivon shumë. Kështu që previzioni apo parashikimi është ende shumë larg për të përcaktuar se si do shkojnë gjërat. Ka pasur edhe një akuzë tjetër nga shtypi sipas cilës ju keni marr pjesë ose në një farë mënyrë keni qenë involvuar në largimin ose dorëheqjen e ministrit të drejtësisë Rusmali. Absolutisht. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Përkundrazi, me zotin Rusmali historikisht sa kohë njihemi, kemi pas marrëdhënie mjaft korrekte dhe nuk kemi pasur qoftë një rast të vetëm për të shkëmbyer ndonjë batutë apo debat.
Zotë Topi, cilat janë marrëdhëniet tuaja me opozitën shqiptare? Momentin e parë zgjidhjes tuaj e kontestoi, pastaj mori pjesë në të gjitha aktivitetet e organizuar për ish, por duket se pati një tensionim momentin e emërimit prokurores së re të Republikës. Po, besoj që janë momente të superushme, të kalueshme, unë besoj që janë marrëdhënie normale. Dhe jemi të gjithë në një klim ku, sikurse është parë, nuk ka pasur asnjë lloj intencioni nga presidenti për të privatizuar një pozicion të caktuar. Unë, ajo që kam diskutuar gjithmonë me personazhet e politikës në funksion të zgjedhjes ka qenë çështja e standardeve. Fakti që patëm një zgjedhje brenda standardeve, presupozohet që emri mbas standardeve është një emër i pranueshëm. Ju siguroj që këtë person unë nuk e kam njohur absolutisht. Absolutisht. Si vendoset për të? Unë në natyrën time kur kam të drejtën e përzgjedhjes, përzgjedh sipas një metodike të caktuar. Ishte përzgjedhja juaj apo ishte konsultim dhe faktor tjerë politik? Unë i qëndroj shumë lojal të drejtës time kushtetuese. Është natyrën time që konsulton, por në fund vendimarrjen e marr vetë. Jeni penduar për këtë zgjedhje? Absolutisht, jam i gëzuar dhe çdo ditë po shikoj që kam bërë një zgjedhje e cila premton shumë. Ju thatë që nuk e njihnit prokurorën përpara emrimit. Në momentin që e takuat, ishit bindur që kishit bërë një zgjedhje të duhur? Unë krye prokurorën për herë të parë e kam takuar disa ditë përpara se të bëhej zgjedhja. Informacionet që vinin, interesimi ishte i tillë që bënte të mundur që unë të merre një vendim të bazuar në informacione shumë pozitive. A patët në një moment hezitim për të shkarkuar Sollakun? Jo, absolutisht. Absolutisht. U duk sikur zgjatja në kohë për të... Absolutisht, zgjatja në kohë ka të bëjë pikërisht me kujdesin që duhet ketë presidenti, pavarësisht nga pasionet politike që shprehen, unë erdhën një pozicion të ri, dhe nuk mund të ishte vendimarrja e presidentit pjesë e një presioni që vinte nga cilindokrat politikës. Unë kam pasur konsultime me disa grupe që kanë punuar të pavarur nga njëri tjetri, me konstitucionalist, me njerëz me eksperiencë, dhe kam bazuar konsultimin tim pikërisht me këshilltarin tim ligjor, i cili, për hir të vërtetës dhe të eksperiencës, kishte pasur një eksperiencë përpara për të njëjtin person, për të njëjtin institucion, i cili kishte influencuar që të mos ndodhte shkarkimi. Pra, fakti që të dhënat që i peshin ishin ju të tilla. Ju kishit dhënat të tjera plotësuese nga ato që kishte pasur para jush presidenti Mojsiu? Jo, shikoj, si është problemi. Nga momenti i parë tek momenti i dytë ishte një periudhë gati 2 vjeçare që merresh në analizë. Njeriu mund të jetë perfekt deri në këtë moment që po flasim dhe gabimin ta bëjnë nesër. Pra çështjet në funksion të kohës janë të tilla që brenda 2 viteve kanë dalë në evidencë mjaft gjëra. Ndërkohë që gabimi mund të bëhet edhe brenda një çasti. Zoti Topi, cilat janë marrëdhëniet tuaja me kreun e opozitës zotin Rama? Besoj që janë marrëdhënie normale. Besoj që i është terreni që mund të jenë marrëdhënie më intensive në funksion të marrëdhënieve institucionale dhe në funksion të çështjeve madhore që duhet të plotësoj Shqipëria. Dhe një pyetje tjetër që lidhet, po është relativisht i lidhur me çështjen e Sollakut, lidhet me vendin e zotit Gjermeni si antar i Këshillit të Lartë Drejtësisë. Ju keni qenë mjaft i ashpër ndaj tij në fillim, ndërkohë që ndroni asnjëherë s'kam qenë i ashpër. Në rast se juve keni një dokument filmik që unë ta kem përdorur qoftë edhe një herë këtë emër, atëherë mund të thoni. Por në misionin politik. Unë kam qenë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe në debate politike, po t'i riktheni në memorie, diskutimet mia kanë qenë gjithmonë parimore. I jam munduar që t'i shkëputem analizave që kanë të bëjnë me individin. Pra, për që arsye? Arsye ka të bëjnë me formimin e personit të individit. Njeriu kur i bën analizë çështjeve që kanë të bëjnë me parimet, pyetjet që ju e realizuat pak më parë, se si do e ndërtoni punën. Pra për mua parimet janë shumë të rëndësishme. Çështja e gabimeve individuale është një çështje që atakon çdo qenie njerëzore. Në një moment të caktuar ti mund të kesh një performancë
shumë të mirë për një kohë gjatë, në një moment mund të bësh edhe një gabim që mund të jetë njerëzor. Ndërsa për lidhjet i takon institucioneve që të bëjnë skanerin e tyre për të thonë që ky individ ka këto probleme apo probleme të tjera. Zoti President, duhet ju bëj edhe një pyetje që lidhet me një debat mjaft të përhapur këto 2 muajt e fundit. Po ju pyet si President i Republikës, por si njëri që e njihni futbollin, lidhur me Federatën Shqiptare të Futbollit. Është një konflikt që ka ndërhyrë Federatën me shtetin, po ku ka ndërhyrë dhe aktualisht dhe FIFA dhe UEFA. Cili është opinioni juaj për këtë debat? Shiko, bota e sportit, sidomos bota e futbollit, ka jo vetëm një specifik, po ka një ndjeshmëri shumë specifik. Në që kuptim? Në kuptimin që pavarësisht nga nivelet e njerëzve që shkojnë dhe mbushin shkallë e stadiumet, ka një bazament shumë shpirtëror në shprehjen e emocioneve. Dhe njerëzit nuk shkojnë të detyruar në shkallë e stadiumet. Njerëzit shkojnë pasion. Nuk ky pasion më ndjek ende sot. Kur e kam të mundshme që të ikë në stadium, shkoj në stadium. Pra nuk lidhet me pozicionin që ti ke një moment caktuar, lidhet me ndjeshmëri. Edhe bën njeriu që të jetë i lirë, të ushtrojë të gjithë veprimtarinë e tij njerëzore. Dhe kur ndeshje që sjellin edhe sportdashës nga Kosova. Ju keni parë që jo edhe, po besoj që pjesa më aktive e tifozërisë i mbështetësve tanë vjen nga Kosova. Vjen nga Kosova. Me një admirim edhe duke krijuar një atmosferë jashtëzakonisht të veçantë. Absolutisht. Përfituroni se si ndjehen këta sportdashës, tifozë do thojë, kur shikojnë që brenda lojës ka trukime. Dhe nuk janë eksperienca thjesht shqiptare. Ju keni parë që janë edhe eksperienca ndërkombëtare. Edhe në Itali që është konsideruar në vitet e fundit si industri futbolistike, ju keni parë që personazhet të caktuar, sikurse ishte moshi i Juventusit, ai kishte infektuar vetëm futbollin dhe tifozërin në Itali, po deri në skedinën angleze. Çka do thotë që kjo, ose më mirë ky fenomen, është një fenomen që nuk mund të mohohet që ekziston. Apo jo? Po. Sepse të thuash dhe të kontestosh që ky problem nuk ekziston, do të është mungesë sinqeriteti. Ky problem për ato që e njohin futbollin, për ato që janë pjesë e vazhdueshme e atmosferës së futbollit, e din fare mirë që edhe nëse nuk e trukon i gjithë ekipi, janë elemente veçantë që janë të predispozuar dhe njihen praktikisht, njihen. Dhe unë besoj që është një moment që kërkon reflektim të gjithëve. Ndërsa për sa i përket çështjes auditimit apo të vlerësimit të financave, vërtet ka një lloj lirie relative Federata e Futbollit, gjë që mbrohet edhe nga rregullat që ka FIFA apo UEFA. Fakti që ky aktivitet zhvillohet brenda legjislacionit shqiptar, askush nuk mund të thotë që preket digniteti apo preket ajo kornizë e paprekshmërisë që kanë titullarët e federatës. Gjërat kur janë të pastra, janë transparente, njeriu kërkon me kënaqësi që të bëjë auditim dhe të bëjë një skandër të gjithë veprimtarisë. Dhe nuk ka pse të mohohet dhe të krijohet një tension që merr për masa politike. Kam dhe një pyetje të fundit para se të kalojmë pjesën e fundit të emisionit spotin publicitar dhe pjesën e fundit. Në momentin që u zgjodh presidenti i Republikës, ju i kushtuat një rëndësi ishtë për ndjekurve. I pritet në zyrën tuaj, i keni përfshirë në delegacionin që do të vizitoj Kosovën, por edhe u shprehet disa herë për ta. A nuk ju duket se çështja e përndjekur vazhdon mbetet thjesht retorik dhe vetëm kaq? Jo vetëm tek ju, në përgjithësinë politike shqiptare. Jo, s'ka asgjë që ka të bëjë me institucionin e presidentit. E di, prandaj po them. Kjo është një çështje e qeverisë, e skemave që ka qeveria. Me sa unë jam i informuar, ekzistojnë skemat që kërkojnë të implementohen. Nëse do të kishe qenë në mundësinë e presidentit, gjëja e parë që do të kisha bërë, do të kisha mbyllur kapitullin për kompensimin e përndjekur politikë. Si do të kishit mbyllur? Nëse do të kisha mundësi dhe të kishe qenë në kompetencat e mija që mund të kishen dhe natyra ekzekutive, si kurse janë disa modele presidenciale, do të isha marë së pari... Presidenti Rumun, për shumë dhe Sesku... Dhe do të isha dhëmë prioritet pikërisht mbylljes së kësaj plage të shoqërisë që është trashëguar nga sistemi komunist. Atëherë shkëputemi pak çaste dhe rikthehemi për pjesën e fundit të emisionit.
Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me zotin Bamir Topi, presidenti i Republikës, një intervistë e cila në pjesën e saj të parë ishte fokusuar tek dy evenimentet kryesore, të cilat do të rrihin vëmendjen ose që mbeten vëmendjen e shqiptarëve që lidhet me statusin final të Kosovës, si dhe integrimin e Shqipërisë në NATO. Pjesën e dytë kemi diskutuar mbi disa nga problemet politike, pjesa e tretë do të jetë më e thjeshtë, do lidhet kryesisht me atë angazhim të presidentit pas ardhjes tin krye të këtij posti. Ndërkohë ka marrë një seri pyetjesh, nuk do doja të lexoja të gjitha. Pjesa më e madhe, një pjesë e madhe vjen nga Kosova, janë kryesisht urime. Ka një pyetje që po më duket interesante, thotë, a i shikon presidenti personalisht letrat nga populli? Unë marr një. Meqë ishte një pyetje që mos do të më shkonte në mend, po jo e bëj. Për hir të transparencës, unë marr një ekstrakt me të gjitha emrat e personave që kanë drejtuar shqetësimet e tyre. Kjo vjen në mënyrë periodike dhe ipet emri dhe shqetësimi kryesor që ka dhe aparati apo administrata që merret me këto çështje specifike është detyruar të japë përgjigje. Një pyetje tjetër që thotë, a do të ketë një falje nga ana e presidentit për të dënuarit? Sigurisht. Jam një prind, thotë, kam djalin në burg. Sigurisht që presidenti do të ushtrojë të drejtën e tij kushtetuese për të bërë falje për shkak të vështirësisë që ka ky proces. Çto më thon vështirësi që ka ky proces? Sepse duan të dhëna të plota në mënyrë që ky proces të jetë shumë transparent, të jetë një proces shumë i pastër, i pa influencuar subjektivisht. Do të merren në kategori të caktuara, kryesisht do të jenë prioritet në falin e parë minorenët, gratë të moshuarit, dhe kuptohet pastaj që në varësi të llojit të krimit, unë do të jem shumë i kujdesshëm. Zoti president, sigurisht se thash kjo pjesë do të jetë pak më e thjeshtë, doja të pyesja, pse vijoni të banoni në banesën tuaj private, po që e vilën tuaj, dhe jo në atë që quhet rezidenca shtetërore e presidentit? Së pari është një moment psikologjik, nuk më kanë pëlqyer rezidencat e shtetit. Çto më thënë, për çfarë arsye? Ka një lloj memorie jo të këndshme që kanë njerëzit në Shqipëri me rezidencat e ish blokut të byros politike. Së dyti nuk e kam ndjerë realisht të nevojshme. Unë kam rastin të shpres sot, ndoshta për herë të parë, që pavarësisht jam presidenti i Republikës, unë konsumoj gjithçka që ka të bëjë me mua, paguaj rregullisht energjinë elektrike dhe ujin dhe të gjitha detyrimet që kanë të bëjnë me një qytetar, dhe kurse si, nuk kam ardhur në këtë pozicion për të pasur akses edhe tek ato gjëra që më takojnë me ligj. Pra është një lloj pozicionimi i natyrshëm i imi dhe dëshiroj të shkoj në mënyrë shumë të natyrshme në këtë linjë. Si keni përzgjedhur stafin tuaj? Cili është stafi me cilin punoni? Stafi afërt, po. Politik, po. Mund të konsiderohet. Është një kombinacion i njerëzve të cilët unë kam njohur për vitesh dhe me aftësitë e tyre intelektuale dhe profesionale. Ju siguroj që baza e njohjes time është mjaft e gjerë, por unë kam ekstraktuar pikërisht njerëzit që janë për këtë punë. Pra nuk kam demonstruar thjesht nevojën për të pasur njerëz që unë kam njohur, por edhe njerëz që garantojnë që din të bëjnë punën e tyre. Natyrisht që ka dhe njerëz të cilët nuk i kam njohur, njerëz që unë i kam marrë pikërisht nga konsideratat dhe nga gjurma që ato kanë lënë në administratë, edhe mjaft njerëz të cilët i kam gjetur dhe i kam rikonfirmuar në administratën e presidencës. Sepse do ishte gabim më i madh që një zyrtar, kudo që të jetë, në momentin që shkon të bëj spastrime dhe punoj me grupin e tij totalisht. Sepse procesi i formimit në administratë është një proces evolutiv, çka do thotë që
nuk e ketë të letë që mbas shumë vitesh, mbas shumë vitesh, të heqish njëri për shkak të eksperiencës që ka krijuar. Unë jam i prirur që të besoj në vlerat e administratës dhe njerëzit që e meritojnë. Njerëzit nuk e meritojnë, natyrisht që ka 1000 arsye, pse ato nuk duhet të qëndrojnë në administratë. Zoti Topi, në momentin që hyt në këtë godinë si president i Republikës, jo thjesht si një politikan që mund të keni qenë shumë herë, a menduat në një moment që kjo është godina më e shëmtuar e shtetit shqiptar? Unë... Më falë ndoshta për përcaktimin? Unë kam hyrë në mjaft raste këtu. Por, ajo që unë mund të them sot, dhe kam të drejtë ta them, përgjithsinë për gjendjen që ka kjo ndërtesë, e kanë të gjitha qeveritë me radhë. Duke filluar me qeverinë e parë demokratike, me qeveritë socialiste, me qeverinë aktuale, e cila për hisë vërtetës, në kërkesën që kanë bërë, kanë dhënë fonde, për të bërë rregullimet e duhura në këtë ndërtesë. Kjo nuk është një ndërtesë private, kjo është ndërtesa më e rëndësishme e shtetit, ku bëhen vizita shumë të rëndësishme protokollare, dhe ju siguroj që sot mund të gjesh... Besoj që duhet skuqeni në disa raste. Zyra, jo, nuk skuqem, sepse e shikoj këtë problem si një problem që duhet ta bëjmë pa u skuqur. Pra nuk mjafton të skuqesh, por njeriu duhet të ndërhyjë për ta sistemuar. Po ju siguroj për një lloj paralelizmi, sot ke zyrat kryetarëve të komunave të largëta që mund të jenë në standarde më të pranueshme sa zyra e presidentit. Unë personalisht nuk do ta lejoj këtë punë, sepse është imazhi i shtetit. Pikërisht atëherë kur diferenca midis ambienteve, zyra e private është goxha e ndjeshme në diferencë me zyrat e shtetit. Njeriu që shkon në një zyrë shteti duhet kujteset për zyrën e tij, për ambientet, sepse është një ambient që mund të nderoj ose mund të turproj. Kështu që unë kam besimin që ekziston kjo frymë dhe jam i bindur që kjo ndërtesë që mund duket me atë lloj vlerësimi që dhatë ju, mund të bëhet shumë sovjetike është. Është ndërtesë e stilit sovjetik, ç'është vërtetë. Ndërkohë që ne kemi ndërtesa, sigurisht është Pallati i Brigadave që këtu deshat ju. Është një ndërtesë me vlera të veçanta. Ka pasur një ide të vazhdueshme për transferimin e presidentit, stafit ngushtë të presidentit, por edhe të rezidencës tim Pallatin e Brigadave ose Pallatin Mbretëror, se Pallati i Brigadave ka vetëm pas një nga godinat më të mira, padyshim dhe më monumentale që kemi, por në rënim për arsye të mosbanimit. A e keni menduar ndonjëherë këtë ide? Unë kam menduar, po kam vlerësuar që kohë pas kohe nuk ka ekzistuar ai predispozicion që ajo ndërtesë të restaurohet dhe të marrë vlerat e veta. Njerëzit këtu, a ka luksin Shqipëria që godinën më të mirë të saj ta lërë të rënuar dhe të përdorë godinën? Sigurisht nuk e ka këtë luks. Nuk e ka këtë luks. Atje mund të shkosh në ditë të ftohta të dimrit dhe ke të vështirë të ngrohesh, dhe mund të shkosh në ditë të nxehta të verës dhe ke të vështirë të freskohesh. Unë mendoj që ndoshta nuk është në formatin e kësaj bisede, po mendoj që disa ndërtesa që janë pika referimit të vlerësimit të seriozitetit të shtetit duhet të ndryshojnë me çdo kusht. Atje bën evenimentet më të rëndësishme, atje paraqiten letrat kredenciale që është momenti i parë i ballafaqimit zyrtar me një zyrtar të huaj, atje pritën delegacione. Pra unë mendoj që të gjithë duhet të jenë të motivuar dhe mos ta shohin në mënyrë absolute me xhelozi. Ajo është ndërtesë e shtetit dhe duhet të bëhet në çdo kusht. Zoti Topi, çka ndryshuar në jetën e familjes tuaj pas zgjedhjes suaj president? Ka ndryshuar vetëm momenti që unë nga njëri aktiv në shoqëri që shfrytëzoja më së miri në liri të plot orët e mbasdites, sa tani jam i detyruar që t'i kaloj në vizita pas vizitash në shtëpi. Pra dita është kthyer realisht një ditë gjatë pune. Ndërsa përsa i përket ndryshimit të modaliteteve të jetës nuk ka ndryshuar asgjë. Po në jetën tuaj çka ka ndryshuar? Sigurisht që kur shkëputesh nga ambientet që ke frekuentuar dhe mbyllesh në shtëpi, ka ndryshuar shumë. E keni të vështirë të qëndroni mbyllur aty? Njeriu akomodohet me çdo lloj rrethane, tashim është bërë diçka shumë natyrshme. Avionit jeni i pranishëm stadium? Shkoj kohë pas kohe.
Natyrisht kur jam në Tiranë, shkoj edhe me shumë dëshirë. E kam thonë dhe herë tjetër dhe nuk tepro ta them, është ambienti ku më rikthehen në kontakte me njerëz që i kam njohur shumë vite përpara. Njerëz të cilët përveç pasionit sportit nuk kanë asnjë interes tjetër. Janë njerëz shumë të pastër, shumë dashamirës. Dhe pasioni për sportin është besoj pasioni më i pastër i njeriu. Cila është jeta juaj jashtëzyrtare? Cilat janë aktivitetet me të cilat merreni jashtë angazhimit si president të Republikës? Tani është momenti kur njeriu është shumë selektiv në aktivitetet jashtë pije. Për arsye të kohës pakët? Për shkak të kohës relativisht të pakët që kanë përdorim. Unë kam qenë natyrë sportive, jam marrë me sport, tani e kam gati të pamundur, por shfrytëzoj fundjavën dhe plotësoj atë pasion që kam pasur për drejtimin e makinës, edhe sot ditëve diela jap vetë makinës. Ju lejon garda ta bëni këtë? Në praninë e gardës dhe ja asistuar shumë mirë. Dhe një pyetje fundit, cili është avantazhi që një person ka kur bëhet president i Shqipërisë? Cili është avantazhi i parë që ndjet kur bëhet president? Ju siguroj që privilegji po e quaj. Ju siguroj që momenti i gëzimit është vetëm në momentet e para dhe mbas atij momenti nuk bëhet fjalë më për të shprehur gëzim, por ke vetëm impenjim. Dhe besoj që për të qenë i sinqert, njeriu ndjehet i vlerësuar dhe mbi të gjitha ndjehet shumë i detyruar. I detyruar ndaj? I detyruar ndaj interesave të qytetarit, të cilët kanë shprehur një besim tek ty. Dhe gjëja më e rëndësishme është që njeriu nuk duhet të zhgënjej besimin e tjetrit. Fakti që unë kam qenë vazhdimisht në kontakt me njerëzit, kontakti duhet të jetë reduktuar mjaft. Kontakti është reduktuar, por nuk është kufizuar. Si nuk është kufizuar? Jo, nuk është kufizuar në mënyrë totale. Kontaktet sigurisht janë më të pakta, por me njerëzit e domosdoshëm që duan ruaj kontakti, unë i ruaj kontaktet. Në çfarë mënyrë? Po, kontaktet jo nëpërmjet telefonit. Atëherë besoj se mund të zgjatë më. Ju falenderoj për këtë intervistë dhe ju uroj rrugë të mbarë nesër. Faleminderit. Nderuar televizionistë, keni ndjekur këtë intervistë me Presidentin e Republikës zotin Bamir Topi, një intervistë e cila është fokusuar disa nga problemet më të prekshme që Shqipëria pret të përballë në muajt e ardhshëm, si dhe në problemet të politikës së brendshme. Do rishihemi sërish të njëjtën ardhshme në orën 21. Natën e mirë dhe miropafshim. Thank you.